الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن خير الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد درسن اكالوم فيلومه شارو بر سهوي سجدة جسرت يانت لجسومة دو سجدة نسى بوت ندوني الشم ننماز e ato shime çfarë mundu me sjene për mëndëm se mundët njeri ju diçka me shtu prej namazit, me hjek diçka, ose ka dyshim në namazin e ti. Edhe thuja se e shoshitëm krejtë sa i përket shtimit të veprave në namaz, e tash prave do të vazhdojmë, alikum selam të ma. Edhe jemi akoma të shtimi në namaz. Nëse në namaz bëhet shtimi i lëvizjeve prej lëvizje të namazit, se çka mundet me shtu njeri ju? Mundet me shtu lëvizje të trupit të ti edhe mundet me shtu fjallë. Kemi lëvizje cilat janë të namazit edhe lëvizje cilat nuk janë të namazit. Gjithashtu kemi fjallë cilat janë të namazit edhe fjallë cilat nuk janë të namazit. Nëse qoftë lëvizje, qoftë fjalë, i bën lëvizje, gjithësisht i thot fjalë, qoftë të namazit, ose jo të namazit, me qëllim, edhe e bën prishjen e radhitjes, atëherë nëse është me qëllim prishet namazit. Pra, nëse janë lëvizjet me qëllim, pa dhe nëse janë të namazit, atër prishet namazit. Prej lëvizit shamull, prej lëvizit namazit, a është rukuja? është rukuja. Nëse me qëllim i bën dy herë rukun, prishet namazit. Nëse i bën tri sejtë, ose vetëm një e bën, a petë alikum selam, prishet namazit. Pra, këtu është fjala, për këto kemë të bëjmë. Por, nëse është pa qëllim, atër nëse janë të namazit, e të regumë metodën se qysh bëhet përmirësimi, ajo është me dy sejdë. Këtu duhet të ceket, të qesim kushtet, nëse plotëson ato kushtet, atëherë nuk prishet, gjithsesi prishet namazi. Ato cilat ishin, nëse janë lëvizje tash cilat nuk janë të namazit e kemë, për cilat janë të namazit, u morëm vesh. Nëse janë me qëllim, e bën që rregullimin, e ndron formën e namazit, me qëllim ke bu, atëherë prishet namazit. Nëse është pa qëllim, janë lëvizje të namazit, atëherë përmirësimi bëhet me sevisejde. Por nëse nuk janë lëvizje tash të namazit, atëherë nëse ato lëvizje janë të shumëta, shumë bon ato lëvizje, e prish namazit. Thamë nëse nuk janë të namazit, edhe pa arsye, pa ndonjë shkak, duhet të ceket. Se, shembull, ecja, a është prej lëvizjeve të namazit? Nuk është. A ka në namaz me ec? Nuk ka namaz me ec. Namaz është ngritet, përkullet, quhet, ullet, i bërë sejzdet, sejzdet e parë, ullet, sejzdet e dytë edhe ngritet në kam, reqatin e dytë. Gjësisht reqatin e 4 nëse është në tretën. E ka të hjatin, ka ulljen e parë nëse është prej ma shumë se 2 reqatëve, nëse është 2 reqatë e ka vetëm ulljen e fundit. Pra, dihen cilat janë të lëvizet të namazit. Por këto, të cilat nuk janë të namazit, janë shumë, janë pa arsye, e prishin namazit. Por nëse janë me arsye, a e prishin namazin edhe me konë shumë, nuk e prishin namazin. E tregun rastet dersen e kalun. Tu bazu në ajetin ku Allah Azze o Gjellë thot, kur tregun se
si me u falë ajë cili ka frikë. Fe in khiftum fe rigjalen e u rukbanen. Fe rigjalen, nëse keni frikë, atër falë nu, në komë, tu e ecë. Aj, mi falë dyre qate, so hapa i bonë, shumë hapa i bonë, edhe pa ndërprere i bonë, edhe nuk jonë këto lëvizje prej namazit. Pra, shumë po bonë, pa ndërprere po i bonë, nuk janë lëvizjet namazit, mirë po, s'po plotësot kushti i katërt për me uprish namazit. Ishte pa arsye, e kjo e ka me arsye. Allah po na liron kur është me arsye. Pra një prej këtyne katërve nuk plotësot, nuk prishet namazi. Nëse të katërt atë plotëson, prishet namazi. A keni qartë? Edhe nërë të këthejemi, kje është fjala për lëvizjet cilat nuk janë të namazit, janë shumë ato lëvizje, janë pa arsye edhe buon pa ndërprerje. Por nëse janë të shumëta, janë nuk janë të namazit, edhe buon pa ndërprerje, mirë po me arsye, atër nuk prishet namazit. E po, këtë ajet, edhe i cekëm dersin e kalum, i cekëm edhe rastet cilat pejgamberi a.s. i ka bo lëvizit cilat nuk janë të namazit edhe nuk e ka përsit, nuk e ka prish namazin. Tash janë edhe disa lëvizit tjera të cilat duhet me vëmendje me ndëgju që mos delin pastaj ndoni mos marveshje. Dihet namazi është në aspektin e obligueshmëris, dy loje, obligative, farzet edhe vullnetare, na filet. I kena pa të kushtet e namazit, disa gjonat cilat kërkon të farzet, nuk kërkon të na filet. Prej shtyllave të farzeve është qëndrimin kam. Pa tjetër duhet me këtë qëndrum kam. Por këtë shkak, kush është në udhtim e sipër, është në mjetë të udhtimit, na filet mundët me i falë në mjetë të udhtimit, farzin së mundët me e falë. Sepse duhet, në këja me qenë duhet me konë në komë. Kësht kusht për farz, e nuk është kusht për na file. Me u këthy ka kibla është kusht për farz, farz nuk është kusht për na file. Edhe tash, kështu thonë djetarë. Nëse njeriu han edhe pin shumë, me qëllim e prish edhe farzin edhe na file. Han ose pin shumë, me qëllim e prish edhe farzin edhe na file. Nëse han ose pin pak, pa qëllim, habitet, ka djetarë që të thonë e prish namazin, ka djetarë që të thonë nuk e prish namazin. Ka haru që është namaz. Të na mundët më parashtru pyetja, sepse tash gjithmonë duhet njeri, gjithmonë njeriu bjen përfundime në bazë rrethanave të veta, në bazë ambientit në cilin jeton. E namazit e na, një me njeri u thotë që është me u habit, sepse shpejt i falim namazet. Si do mos është fjallat e na filet, kur është gjatë, njeri u edhe e ka afer munët diçka me hongër ose me pi edhe me u habit. Nëse han ose pin tham, qoftë me qëllim, qoftë pa qëllim, shumë e prish edhe farzin edhe na filet. Nëse ham pak me qëllim, e prish namazin. Pra, te farzin e prish. Farzin, qoft pak, qoft shumë, me qëllim, edhe shumë, pa qëllim, e prish. Nëse është pak, pa qëllim, prej haresës, nuk e prish. Nëse pin pak me qëllim, e prish farzin, nuk e prish na file. Për me pi pak, një gërqam dy, me qëllim, njeri u falet shumë,
sidomos namaz natës, ku është argumenti? Për këto argumenti është, transmeton Abdullah ibn Zubejri, radiallahu anhuma, për babën e vetë, për Zubejrin, sahabe i madhë, u falë ke gjatë namaz natës, edhe u e shtu, e kishte ofër ujin edhe një gërshom dy kapi, edhe ka vazhdu namazin, pa e këthy gjoksin prej kibles, pa u këthy. Me qëllim ke kjo, a nëse han pak me qëllim e prish, pse pija nuk e prish, haja e prish, sepse ka dalim mes hajës edhe pijës. Për me hongër ka ma tepër lëvizje, edhe fëqia ma tepër punon, ma tepër lëviz, ndërsa për me ujë vetëm e përbin ujën edhe përfundon. Mirë, po në esenca pet, këto janë fjallë të djetarëve të mdhej, sahabja ka bështu, edhe na argumentohemi me sahabe në përgjithsi, me diso, e në veçanti me ata cilë të në dhejtë përgzu me gjennet. Zubejr është njoni për e këtyjnë e dhejtë përgzu me gjennet. Djali halës e pejgamberi sallallahu aleyhi vësallim. Mirë po, për vete, ma më flenë zemër, mendimi aty në djetarë cilë të thonë, qoftë pak, qoftë shumë, qoftë me qëllim, qoftë pa qëllim, e prish namazin. Qoftë me hongër, qoftë me pi. Qka do që të jenë këto lëvizje, të gjithat e prishin namazin, pra ka kështu mendime të djetarë, po e pom edhe kështu mendime. Pre këtyne cilë të mendojnë se nuk e prish namazin, është edhe Ibn Temija, rahimahullahu ta'ala. Pastaj, kalojmë të, kjo ishte sa për lëvizjet, me lëvizje e krytëm. Tregum lëvizje të namazit, i tregum lëvizje jo të namazit. Me qëllim, pa qëllim, shumë pak, gjithat i tregum. Tash vjen radhat e fjalt. Nëse janë fjalë të namazit, mirë po bëhet rregullimi. Qysh bëhet rregullimi? Këjo në kur jenë komë, qka lexon? Fatihën edhe një sure. Habitësh, ja nisim të hijatin me lexu. Të hijatë, është fjalë e namazit? është fjalë e namazit. A ka vendin komë? Nuk e ka vendin komë. Dush me konë, ullën, kur jenë ullje. Qoftë në ulljen e parë, qoftë në të dytën. Ose shko në ruku, lezon Kur'an. E ka vendin Kur'anin në ruku? Nuk e ka, në kohë me lezon Kur'anin. Ose në sejzë dhe lezon Kur'anin. Ose në ruku, ose në sejzë dhe lezon të hijatin. Pra, këto jonë fjalë të namazit, mirë po botë ndrimi i vendit. Ndodhë kjo, mundët me ndodhë. Habitet njeri. E në këtë rast, shka ndodhë, me gjithë se e bojnë një ndamje djetartë nëse habitet njeriu edhe lexon Kur'an në ruku edhe në sejzde. Kjo dalon për i ledzimit Kur'anit në tehjat. Sepse ka thonë për i gamberi sallallahu aleyhi vësallem, transmiton muslimi në sahihun e ti, ela ve inni nuhitu en akra el Kur'an e rakjan e usajiden. Me të vërtet, mu është ndalu, mu, po thot për i gamberi sallallahu aleyhi vësallem, ku që ka ndalu? Allahu. Mosh ndalu me lezu Kur'an në ruku edhe në sejzde. Mosh ndalu, haram e kom. Kur'an është haram me lezu në ruku edhe në sejzde. Me këtë hadith, sahih muslim është hadithi. Do këtë prej Ali radhiyallahu anhu, transmito ta i kanë dëgju pejgamberin Ali sallallahu alaihi wasallam duke thonë këto. Me gjithë tha djetartëve në apet, e bojmë përgjithshëm e japim përgjigjen nëse ndodhë këtë devijim, atëherë namazi nuk prishet, me një kusht nëse e thu edhe ato qka duhet me thonë në atë pozit. Pra, është habit, venë se me ledzu Fatihan, kur është në kom, e ledzon e të hijatin. Të kujtohet, e ledzon Fatihan, edhe kur gjë nuk i nevoj me bo. Namazi është i vleshëm dhe tamam është. Ke ledzu Kur'an në ruku, por të kujtohet edhe thu, Subhane Rabbi el Adhim, Subhane Rabbi el Adhim, Subhane Rabbi el Adhim, në regull është. Gjithashtu edhe në sejzde, ose lexon Kur'an të hijat në ulje, të kujtohet edhe, e lexon të hijatin pas taj me njëherë, edhe në këso raste, nuk ka nevoj për kur far kompenzimi me sehvi sejzde. Kuptohet,
se dia ka nevoj me e cek, nëse bëhet kjo me qëllim, atëherë, pa kur farë dyshimi se prishet namazi. Pra në një formë cilën ne ka caktu pejgamberi alayhisalatu wassalam, një metodë cilën ai na ka mësu edhe cilën ai vetë ka bu, tash na po e ndrojmë, atëherë edhe është mëkatar i madh, po edhe nuk ka kur farë dobi prej ati namazi, i prishet namazi duhet me e përsërit atë namaz. Gjithashtu, nëse jep selam para se me përfundu namazi, nëse jep me qëllim, prishet namazi. Nëse jep prej harese, pa qëllim pra, atëherë e kompenzon këtë gabim, këtë lëshim me thonë, me sevi sejzde. E qysh botë, se kjo, qka thamë, kjo ishte nëse jep selam para se me përfundu. Qka ka bo kjo? Ka bo jekje, kjo do të vjenë radhë. Dersin tjetër, inshallah, tala, edhe të regojmë se qka bëhet. Por vetëm, të cekum qysh mundu të mendodhë. Mundu të mendodhë se një riu është ullë në reqatin e dytë, shembul në drekë, edhe mendon se është në reqatin e katërt, edhe lezion krejtje e pëselam. Por, qka mundu të medalu? Mundu të medalu nëse jep selam edhe duke mendu se është të u falë tjetër namaz. Shemull është të u e falë drekën. Edhe gjatë faljes është habit në ulljet parë, po mendu se është namaz të sabahës. Edhe mas dy reqateve ka dhonë selam. Duke mendu se është të u e falë namazin e sabahën. Pra e ka bindin se po e falë namazin e sabahën. Nëse i kujtohë tash, pasi që ka dhonë selam, a qëtë me vazhdu reqatin e tretë, a që ka bon? Ato dy reqate nuk i vlejnë, se ka qenë i bindun, gjithësisht, e ka falë me njëtë sabahut. Për këtë shak nuk i vlejnë ato, dy reqate duhet prej filimit. Ose drekën, ose i kindin, ose jacin është të e falë, e ka falë reqatin e dytë, qohët në tretën, e falë tretën edhe ullët, tu mendu se është namaz të akshamit. Të tri reqatet, inshallah ka bo dhikr aty, ka përmend, tekbir, tahmid, ka lexu Kur'an, to nuk hupën, ka është probleme për këto. Mirë po, namazi si namaz, nuk mund me bazu ai, namazin e ti, në këto tri reqate e thot, të falë veç edhe një edhe të bojtë tamëm katër. Por duhet prej filim, sepse, inne me l'amalu bin njad, me të vërtet veprat, qmohën, vlerësohën, rjedhimisht paguhën, pranohën, në basë njetit. Kur e kom njetin për sabah, së muna me thonë, e tash për ndroj, jom habit dy reqatit i boj këto të parat drekës, edhe dy tjera t'i fali. Ja, ato dy e kom pas njetë sabah, shkun ato. Duhet prej filimit me u fali. Sa i përket se jep selam, duke mendu se ka përfunu atë namaz, jo se ju ka përzi namazi, argument për e tham qohët edhe i falë edhe dy reqate, para dy derseve më do këte kena përmend rastin, i cili rast është regjistru në sahijat e Buhariut edhe muslimit, ku thojnë sahabet e Buhurejre transmiton, na fali pejgamberi a.s. atë dit, s'po di e dhuhre e ul asër drekën apo i kindi, nuk e di. Edhe, fesellem e min rekatejn, dha selam pas dy reqateve. Thumë me kame fe të kaddeme ile khashebe, fi mu kaddemi il mesgjid, vë të kee. Pas dha selam u qu edhe u afru, ka qenë si një shtyrë, si një dru, edhe o pështet. Pas që ka dhonë, selam. E atë kanë qenë ke ennehu gadban, si me konë dishka jetënum, ku me ditë, ku i ka pas mendimet, u duke pak si i idhënum, e në mesin e gjematit, po thotë, kene e bi Bekër u e Umer, u konë e bu Bekri u Meri, sahabet më dhej. Për shkak
pozitës pejgamberit alayhis salam, i cili ka pas atë pozitë të lartë tek ta sahabët, kanë heshtë edhe kur gjën nuk kanë fol, asë se kanë pytë, edhe ashtu kanë vazhdu edhe ata me najtë. Mirë po ka qenë një prej sahabëve, me cilin pejgamberi alayhis salam ka bo dhe hajgare me to. Kanë bo bashkë dhe kanë keshë. E këtë tash dhujedejnë e ka thirë pejgamberi alayhis salam, sepse i ka pas dur gjata, jashtë të normalës. Edhe kë e ka pytë. Ja Resulallah, e nesit, e më kusiret i shala, ja Resulallah, a ki haru, a u shkurtu namazi? Jo, për këtyne dyjave duhet me konë, me andja ti. Po ja këthem pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lem ensa, wa lem tuksar, as kom haru, as nuk o shkurtu. Ska u bo? Edhe, po thot, pra, lem ensa, tu bazu nat, dvetën, bindin e vetë se, katra i kina falë. Edhe, lem tuksar, as nuk o shkurtu, s'ka ardhë shpadhja për me u shkurtu. Pra, nuk ka kur farë defekti. Me binde, kër binde e ka pas pejgamberi Alayhi Salatu Wassalam. Mirë po, kë i ka thonë, pastaj, ja Resulallah, na i kina falë dy reqate edhe pas dyve, i ki dhonë, ke dhonë selam. Oshtë këthy ka sahabe tjerë, po dhe mu vërtetu tash. Nuk me afton vetëm fjale e ti. A është e vërtet s'ka po thot kë? Ka thonë po, ja Resulallah. Thot, i kthej kom, do thot u këthy vendin e vetë, edhe ka vazhdu, i ka falë edhe dy se iste. Edhe tash, në bazë këti rasti, thojnë djetartë, nëse i kujtohet pa kalun do një kohë e gjatë, bazot në atë që ka ka kalu prej namazit. Pra nuk i hupën ato dy reqate, një reqate ose tri. E falë një pjesë namazit, jep selam, të amendu se ki përfundu. Nuk kalon shumë kohë dhe të kujtohet ose dikush të tërhek vrejtjen, e vazhdon të u bazu në atë namaz si cili veç është falë, në atë pjesë. Pra ndërto namazin mbi ato që ka kalu. Nuk hupët ajo, si në rasin e parë që thamë, nëse me ndonë se është tjetër namaz. A keni qërë dalimin? Shambull, dreka. Po edin që është dreka, mirë po me ndonë se i ka falë katra. Edhe pse i ka falë vetëm dy. Atëre këto dy të parat nuk hupën, i falë edhe dy, i bon katra. Por, nëse mas dy të sjep, selam, të me ndu se e ki falë namazin e sabahot, atëre këto dyja nuk dëvlejnë, prej fillimit i falë katra. A këtë rast, fillon me tretën, edhe me vazhdon me të katërtën, pastaj me reqatin e katërt. Tash është një mesele, se në kom, si kurse që ka qenë pejgamberi sa selam, në kom je, këdhon selam edhe je qu. A ulesh njëherë, se në qatën e tretë, qysh e vazhdonë? Prej të hjatit të parë, qohësh në qatën e tretë. Pra, prej ulljes qohësh në kamë. Qësash, a me u ullë, a drejtë që ashtë në kamë me fillu edhe me vazhdu me në qatën e tretë. Ka djetarë thojnë nuk ki nevoj me u ullë, ka djetarë thojnë që i dush pa tjetër me u ullë, se në qatën e tretë e fillon prej ulljes qohësh. E i bënu të minë, rahimullah, thot, mire spakut për gjdo eventualitet, me ik dyshimeve, ma mirosht me ullë njëherë, edhe pastaj me vazhdu, me edhe me dy reqate tjera cilat s'jon falë. Nëse tash djetarë prap e kanë analizu këtë punë, nëse e bën lëvizje ka bo si pejgamberi alayhi salatu wassalam, po edhe kam fol, edhe thojnë djetartë, nëse biseda që ka bëhet është në kuadrë të namazit, atëherë nuk prishet namazi, nuk prishen që ato dy reqate, ose ajo pjesë cila është falë. Nëse është tjetër bisede, nuk është e namazit, atëherë
prishet namazi. Mirë po Ibn Uthejmin rahimullahu thot nuk prishet namazi sepse ky edhe nëse flet fjalë tjera dynja llokut, po i fol me bindje me njët se e kon fal namazin. Jo me dije se kon fale po foli. Ky po mendon se e ka kry namazin. Për këtë shkak nuk i prishet namazi, edhe nëse nuk është kohë e gjatë, s'ka kohë e gjatë, mle dhe 3-4 minuta, ajde deri në 5 minuta thot Ibn Uthejmini, llogarite pejgamberi sa selam ka dhon selam, orçun ko, ka ec pak është pështet të druni, kam bo biset, i ka pyta është e vërtet, ja kam këthy përgjigjen, është qunë kom, është këthy të mihrabi, edhe kam fillu. Këtu kam kalu disa minuta. Bile ka pas disa sahabe, si të kam pas pun, ata veç kanë dalë të mendu se u kry namazi, edhe të kanë thonë u shkurtu namazi. Se kanë dëgju në safat parë që ka është folë, këta ma mrapa dhe kanë dalë, kanë shku. Me mendim se të u ka shkurtu namazi. Pra kanë kalu këtu disa minuta, në basë shkohet përfundojmë se një ko relativisht e shkurt nëse kalon atëher e në gjithë namazin nuk shputet, nuk kupet ajo pjesë cila është falë para këti gabimi. Pra këto krejt lëvizjet edhe fjalët i bojnë pa qëllim gjithësisht me njetë se e ka përfundu namazin e Allah thot në Kur'an Olejse alejkum gjunahun fima ahtatum min bihi, walakin ma te ammedet kulubukum. Nuk e keni gjunah nëse gaboni pa dije, mirë po nëse me zemër e boni. Pra, gjunah e keni, më katë e keni nëse me bindje, me zemër, tu e ditë se nuk është qashtu edhe ti e bon atë gabim, atër kjo është më katë edhe kjo është gjunah. Tash vim të fjalët, nëse jam fjalët që nuk janë të namazit, nëse janë me qëllim, e prish namazin. Por, nëse flitën këto fjalë prej haresës, ose prej ignorancës, prej gjahiljetit, nuk e din hukmin, nuk e din dispozitën, atëherë nuk e prish namazin. Argument për këto e kemi hadithin sahih transmetuar nga Buhariu Muslimi. Me një rast kanë qenë të ofalë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe njeni prej sahabeve atase ka të shtit. A i ka thonë elhamdulillah. Fe kalle u Muawi ibn al-Hakem radiallahu anhu, një tjetër sahabe, i ka thonë jerhamuk Allah atina. Në safa jon, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam imam sahabet gjemat jon. Njoni prej sahabes për atësie ku nami, po të shtit po të elhamdulillah. Muawi ibn al-Hakem radiallahu an, nuk është Muawi ibn Ebi Sufjan, nuk është këtë djali Ebi Sufjanit, halifja e gjashtë, mirë po, kjo është një tjetër Muawije, po i thotë, jerahamu kalla. Feremahu nasu bi ebsarihim, edhe sahabe tjerë, si me shqishim, qka po fletë kështu, qka po thu, jerahamu kalla. Mirë po kësë po e din se ku e kanë qëlimin. Wath kale amjahu, ma shëa nukum të ndhurune i leje, ju vajtoft nona, po qka pëmë këshurin e kështu? Po flet, halana, masër, po vazhdon. Su me aftu me i rahamu kalla, qka këni kështu, qka pëmë këshurin e? Po flet, hala. E ata kanë fillu, në kosh, po më shojnë hala. Vabojnë me dije, shuj, mos fol, edhe kë është nalë. Ska folë matutje. Kur kanë dhonë selam, pejgamberi a.s. Ja ka tërhekë vrejtjen, edhe i ka thonë, fe inë salate la jeshih fiha shej umin kelamin nazë. Kjo është namazin, namaz nuk bënë kur gjo me folë për fjallët njerëzve. Do të fjallët cilat nuk jonë të namazin. Edhe, Ali ma thonë, ulem je amurhu bil iade, nuk i ka urdhnu për sërit e namazin, se ke folë fjallë. Namazin e kita më mirë, po mu mos e përsërit këtë gabim. Mos bo mu kështu gabime. Sepse në namaz, fjallë të rëndom të nuk folën. Edhe kjo e ka kuptu gabimin. Pse si ka thonë mos e përsërit namazin? Sepse nuk ka ditë. Nuk e ka ditë dispozitën. Edhe kështu që thojnë alimat, tu bazu në këtë rast, ajë cili nuk din, edhe fletë,
atëherë namazi nuk i prishet, a nëse është me qëllim namazi i prishet. Të qeshurit me za është si me folë, thujnë djetarë, bile halo ma rëndë, se kalon në talje, me qesh në namaz, në za, e prish namazin. Ebu Hanifja ka thonë edhe abdesin e prish. Qa nuk është me vend, mirë po, qa që e kanë marë serios, të punë se kjo shumë, shumë rëndë, të jehi me ufa namaze, po kesh me za, kjo kalon në talje e në hajgare, me në dispozitat e Allah subhanu tala, aq ma parë, me namazë. E kjo nuk lejohet. Por, buzqeshja aja prisha se prish, shumica dërmuse e alimave, thojnë, nuk e prish namazin buzqeshja. Pro pak, buzën gaz, pa zo. Me përjashtim, Muhammed ibn Sirin, rahimehullah, ta bin shumë i madh, aj ka thonë edhe buzqeshja e prish namazin. Tu bazu në ajetin, është rasti ajeti e, surja e milingonës e bubrecit e nëmëll, kur ka kalu Sulejmani alayhiselam me ushtrinë vet, një bubrec ka thonë bubrecave tjerë, ikni, se mundet me ju shkel Sulejmani me dhe ushtria e ti pa ju pa juve, me qëllë nuk ju shkelin, me kuaj po ecin, me kuaj, po nuk ju shojnë bubrecat vegjel, ikni, largonu. Po, Sulejmani alayhiselam, s'ka ka pas një veqori, i ka ditë gjuhën e krejt kafshëve, krejt hajvanat e ka ditë gjuhën. I ka marrë vesh, edhe ka kuptu këto që ka pëtët bobresi, qyre këto alimat që kanë zjerin, që është duhet me bo da vet me i thire dhe tjerë, si do mos ta fërmit. Këtë bobresi ka mujtë për vete me ikë, se i pare e ka po, po ju ka të rekë vretën dhe tjerë, ikë mos të shkelë, të ja ke njësë namaz, të dhe të tretë, ikë prej gjehnemit, se pa namaz, rezik je, pa besim e qka të kohë duhet me i tregu. Ur bubreci, po ja të rek vrejten bubreca e tjerë, na qysh mës me të rek njerëzve tjerë vrejten, ashtë më parë ta fërmive. Edhe që kur i ka një këto fjallë të bubreci, që ka bo Sulejmani a.s. Allah po na tregu në ajet, sure Nemël, fete besse me dahiken, min kauliha. Buzqeshi, e qoj buzën gaz, tu e kesh. Te besse me, te besse më zbuqeshje, dahik është keshje. Pra buseshi me keshje, po thotë Allahu. Edhe tu bazun këto, thotë Ibn Sirin, rahimullah, alim shumë i madhë ku. Ky alim prej tabin shumë i madhë. La a alimu te besse me illa dahika, nuk diu në buseshje posse me keshje. Qërë ajeti që ka po thotë Allahu. Pra tu bazun në këtë ajet, aj po argumentohet se prishet namazi, qëfar do qoftë buseshje të ke fundit koncentrimin ta shkatron. Ska koncentrim ato, edhe me busjeshje. Me trup je në namaz, por me zemë nuk je në namaz. Por me kesh me zo, jo se jo, mirë po edhe për busjeshje. Por shumica, dërmuca, ose krejt me thonë, djetartë, thonë kështu, që ka thot Ibnul Mundhiri, alim i madh, ima avonshëm, e gjma kullu men nahfadhu anhu min ehlin ilm, gajri Ibn Sirin, ala enne të besëm fisala, la jefsuduha. Krej djetarët ju në të bu, një mendimi jonë se buseshja nuk e prish namazin me përjashtim Ibn Sirin. Nuk di, unë e thotë, ndoni djetarë pri slefit, si li thotë se e prish namazin, me përjashtim Ibn Sirin. Edhe kjo e pomë se ku po bazohet në këtë ajet. Edhe tash kanë thonë djetarët, nëse shonë ndoni zo, ku në atë zojën s'pako dy gjerma, e prish namazin, nësë është me qëllim. E që ilgojnë, shonë zona, ose pa ndoni nevoj, pa ndoni shkak. Krejt to duhet me pas kujdes, sepse ka djetarë që të thonë se e prish namazin. Nësë është pa nevoj, nuk i kur gjonë fytë, vetëm dikune e botë shprehi edhe është habit, nuk e din që i bënë, por namaz dush me pas kujdes, se ka djetarë që i thonë e prish, edhe pse Ibn Timi, rahimullah, thot, nëse jonë, qëfar do zoni qoftë, nuk jonë fjalë me kuptim, nuk e prish namazin. Mirë, po si do që tjetë, e të rejkë vrejten tjetërit, e shqetson tjetërit, edhe ka djetarë, thamë, që i thonë se e prish namazin. Kolitja pa nevoj,
Edhe kjo nëse bëhet pa nevoj, gjitha këto thëjnë, ka një grup djetarve, bile me thonë, shumica djetarve thonë se e prish namazin. Nëse kanë në namaz, por jo prej frigës Allahut, edhe këto thonë djetarë se e prish namazin. Shambull, i vjen lajmi, është u falje dhe vjen lajmi, ka dhujnë se filoni ka vdek, do një afërm dhe filon me kajtë. Kjo nuk është prej frigës ndaj Allahut, kjo e prish namazin. Por i bërë u thejmini dhe të rajmë Allah, kjo është diçka që ka njeri së mundët me e kontrolu vetën, së mundët me u përmbajtë, së mundët me majtë të shajturit, atëherë nuk i prishet namazin. A, ashtë ma parë, kjo është prej shkallës të naltë, me thonë të besimit, nëse kam prej frigës Allah, qofë prej frigës dënimit, lexon ajetin, ku Allahu përshkruan dënimin në xhehenem, përshkruan se qysh ka me dënu jo besimtart, edhe prej frigës, prej këti dënimi ka, ja lejte, ku me mujtë kështu me kajtë. Ose përmendet shpërblimi për besimtart të devotshëm, edhe ja kanda kjo, edhe shpreson se është prej atyne edhe kanë prej qefë se qëfa shpërblimesh Allahu po pregadit për njerës devotshëm, për besimtar devotshëm. Edhe kjo është, jo se që nuk e prish mirë, po kushtimish me thonë kjo ku me mujtë, kështu me bo, ku me mujtë, kështu me arrit në këtë shkallë. Edhe thëmë të kjo si kolitje, si jo nuk o kolitje, po kur për njerim, nëse është e pa nevoj, edhe për këto thonë djetartë, është pa nevoj, për nëse është me nevoj, që ishë me konë, me nevoj, ose me arsye, shembul, vjen dikush, edhe ti donë me abu me dije se jenë namaz, e shonë një zohë që me ditë, ose që ishë ka pasë të natë, që tash kjo jashtë namazit, i hui, jo se jo nuk ka hi në për shtëpia pa trokitë, po dhe i zoti shpis, ku me ditë jon nuset, jon rejat, jon qikat, ku me ditë qysh, para se mu aflutit e, po vjen baba, po vjen filoni, po vjen filoni, mle dhe pak, ndreqo, jo të li farë pozite, shu për para ka qenë, atash, la haune ve la kuve te ila billa. Pra kjo ishte, soj përket shtimit të lëvizje dhe të fjalve, edhe po në jetë, për desin ashëm, insha Allah, me qka do të krymë edhe për sevisizde, po në jetë mungesa nëse e mangësia, nëse diqka hjeket për i namazit, ka që përsonë të, o sallallahu ala nëbija në Muhammedu, ala alim, sahbë e zmin, o ahiru davana, alhamdulillahi, rabbil alemin.